mua më kanë angazhu më një ndarë të Slupçanit, unë e punoj me nder, me respekt këtë punën të jemi që e baj. Në vështërsi, dora e zgjatër e mërgjimtarëve ka qenë ajo e cilja na ka dhënë shpresën, na ka ndihmuar në çdo kohë. Fundi fundit, shpirtnisht jemi të lidhur me ta, janë vëllezërit dhe motrat tona. Ne kemi derën e hapur të shoqata, gjithmonë na kanë dalë në ndihmë. Unë si qytetar i fshatit Slupçan jam shumë i kënaqur me punën që bëjnë mërgjimtarët e fshatit Slupçan. Me mikqyri mirë, fshati kur s'ka qenë më mirë, më pastër. E me falënderimin e kësaj shoqate se që ne kanë ndihmu. Komuna e Likovës dhe ne si institucion jemi krenar që kemi një djalë si kur Fidani i cili na përfaqëson jashtë kufive tonë, jo vetëm komunën e Likovës, por edhe tër shtetin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Slupçani, fshati më i madh në komunën e Likovës, ka një mërgatëje të organizuar dhe kontribut dhënëse për vendlindjen e tyre. Rrethanat e jetës i shtyen shumë banorë që të dalin jashtë vendit, por të njëjtët kur nuk u ndan shpirtnisht e emocionalisht me vendlindjen e tyre. Dashurin dhe rëndësin që ka vendlindje e tyre ata më së miri e treguan, kur edhe pse me angazhime profesionale ju përveshën punës që të bëjnë diçka të organizuar për vendin. Si që shprehet nën kryetari i shoqatës mërgjimtarët e Slupçanit, duke qenë të rinë jashtë atdheut, menduam se çka duhet të bëjmë për vendin ton Slupçanin. Kështu lindi ideja që të formohet shoqata e cila funksionon me kryesi, antarësi e plan program të caktuar. Aktivitetet kryesore të shoqatës janë aspekti mbrojtjes së ambientit, rregullimit të kopshteve për fëmijë, ndihmë studenteve që kanë vështirësi financiare për të studiuar dhe ndihmë familjeve me vështirësi financiare. Financimi i shoqatës vijë nga antarësia dhe po ashtu organizohen aksione për financim të cilat janë shumë transparente. Ne si rini e mërgjimtarëve Slupçanit lindi ideja me disa shokë. Ditëve vikendit dulshim me shoqërinë në për kafe, në për restorante dhe mendoshim ne të jetojmë mërgjim çfarë do të bëjmë diçka për Slupçanin. Çfarë të mendojmë për vendasit tanë, që ne kishmi gjitha kushtet, gje puna, gjitha gjarnat ishin regull dhe mendoshim diçka që të bojmë dhe të kontribuim për fshatin tonë. Dhe kjo ide lindi me disa shok duke mendu që diçka të bojmë diçka për fshatin, për regullimin e fshatit, për rinien, për infrastrukturën dhe mendu erdhi ideja që të bojmë një shoqatë. Kjo ide lindi nga disa shok që jena që Orhan Osmani, Mirsad Osmani, Menduj, ishmi edhe disa rinia, disa shok tjerë dhe menduam që diçka të organizojmë që të mledhme një fefondi, të bojmë një antarësi që qatët, që të kenë fshati ku më orientu, të kenë një adres, apo një vend ku me kërku ndim nga mërgjimtarët. Dhe lindi ideja që të formojmë shoqatën. Shoqata është formuar rreth 2 viteve, por puna shkon shumë mirë, kemi kryesien, kemi plan programin e shoqatës dhe kështu me radhë. Shoqata ka disa pika kryesore dhe aktivitete të cilat mirret me pastrimin dhe rregullimin e fshatit. 1. Pika bazë. Pika e dytë është baqja e studentëve. Kemi afër 7 studentë, të cilat i kanë kushtet vështira dhe shoqata i financon. Edhe pika e tretë është disa familje që i kanë kushtet rona dhe vështira për të mujë dhënë ndihmë për marrjen e barave në apoteka. Nga shoqata janë marrë vesh me doktorët, ata shkojnë i morin apotekë dhe gjithë shoqata i merr pagesat. To janë pikat bazë. Por shoqata ka edhe plane tjera, për shembull, për rregullimin e disa kopshteve të fëmijëve. Dy kopshte keni bën. Për rregullimin e disa tretuarave ku kanë mbetur paukri dhe kësi gjëra. Financat kryesore janë antarësia shoqatës. Gjithë mërgjimtarët e Slupçanit janë antarë, paguajnë. Antarësia është 120 franga. Vjetore, por ka njerëz që kanë dëshirë dhe mundësi japin çdo muaj nga 120 franga. Ne nuk i thojmë jo. Ne jeni mirë se ardhur, çdo antar ka drejta. Po dhe organizojmë edhe si aksionin mbledhjen kur keni dhe një projekt, dhe me thonë qelet një aksion dhe njerëzit kanë dëshirë dikush ja 500 franga, dikush 200, dikush 300 dhe mbledhat një fond dhe organizohet. Shoqata e ka, do me thonë, financimin nga antarësia.
kemi antarët e shoqatës, domethënë kemi listën e shoqatës kush ka paguar, çdo gjëna janë transparent. Po. Kush e paguar antarësinë, ku kanë shkuar parë, sa kushton punëtori i shoqatës, sa kushtojnë studentët, sa kushtojnë parnat në apotekë dhe kështu janë. Gjërat janë shumë transparent. Për punën e shoqatës në Rrafeu edhe personi që në bazë aditore është pjesë e projekteve të shoqatës. Mirëmbajtësi i shoqatës tregon për punën e madhe që bën në mënyrë që fshati të jetë në gjendje të rregull. Ai është i kënaqur me komunikimin me shoqatët, mjetet e punës që sigurohen nga shoqata dhe në përgjithësi punën e madhe të ndershme që bëhet për fshatin. Mua më kanë angazhuar më një datë Sllopçanit, pikërisht më ndu kadëria, aja ka një iniciatori jem, ja di për nderë. Unë e punoj me nderë, me respekt këtë punën të jemi që e bëjnë. Unë ja filloj ora 5, tërë ora shtin në kohën e nëzet, punoj tërë ora 12, se vetë nëzet i të mëllë. Unë në katun kam shumë bunë ka, se është katun i haptë, gati nimi shpijen. Pjesën e vorrave i kositi rrëgullisht, parkin për skajtë rekës që është, rekën e pasroj, gjdo të redit. Po mirë, mi gjatë ta, shti ma kamion dhënë edhe një ndimës, një punëtor ma kamion gati që një javë. Unë jam i knash me shëqatën, mjetët që i kam, mi kanë ofru shëqata me makina, me kamionin që kam që e përdori për mljedhen e mbeturinave. Përfaqësuesi në fshat i shoqatës vlerësoi punën që po bëhet në ndihmë 13 familjeve me antarë me sëmundje kronike. Shoqata është në fillet e saja, por përpiqet që sipas mundësive t'i kryej me përpikmëri objektivat e saja. Përfaqësuesi është urë lidhëse mes banorëve të fshatit dhe mërgjimtarëve jashtë, duke komunikuar e njoftuar në lidhje me zhvillimet e nevojshme. Unë jam një prej përfaqësuesve të shoqatës mërgjimtarëve, kemi edhe tre, edhe të tretë janë doktora. Po në basi më rafë hizja une me folën, tash do të folin për disa aktiviteta që ne i bojmë si shëqat. Një prej tyra është që i stipendojmë disa nga studentet e fshatit tonë. Mirë me edhe me pastrimin e fshatit kemi një punëtor që e paguim edhe te. Po kemi edhe një aktivitet qëtër që ka të boje me të sëmurit, me ato që kanë sëmundje kronike. Dhe ato barnët e tyre i paguim për çdo muaj, edhe kemi 13 familje që i majmë pra, dhe kemi bashkëpunim edhe me mjekët e fshatit, po edhe me barnatorën e fshatit. Edhe kështu që i shprehe edhe i falenderoj ato që ne i mundësojnë këtë mirë që me jo bëhen pra bashkëfetarëve tonë. Jashtë ative që i kemi prej mërgimi, pra antarte që janë në mërgim, kemi edhe këtu në antarë të ri që mundohen edhe nënën financiare, po edhe kështu në kur duhet diçka dhe një ndim ose mi ndimu diçka punëtorit, dalin edhe gjithë, edhe në aktivitet qëtër që mundu me banë, pra të gjithë mundohen që dalin në ndim. Njerë për njerë imi si filestarë shëqatë, po mundohemi që me këto shka i kemi, vetëm të zgjerojmë pra edhe pak më shumë, që kemi studenta edhe tjerë, normal si pas bugjetet që ka shëqata. Pikëspori i shohim notat e tjere edhe gjendjen e tjere familjare. Ne përfaqësuesit se timi si ajo ura lidhëse, që e lidhë mërgjimtarët me bashkëshatarët. Po sigurisht investimet duhet të ndalen as në herë se kemi familje këto që ndoshta kanë nevoj për gjitha herë që dalim ndim. E po saqërisht këtirë që janë pra të sëmurë që mundohme që t'ja vlecojmë pak, sa do pak katë gjendjen financiare, sepse dhimbjet nesën i ndalim, po gjendjen financiare mujtë në pak me bërë dhe ma të mirë dhe ma të letë për ta. Mendimet e qytetarve në lidhje me punën në shoqatës janë mbreslënëse. Qytetarët vënë në pa angazhimet e shumëta, si kurse investimet në fshatë, sidomos për ambient të cilat investime po e zbukurojnë fshatin. Ju falemderoj juve si TV News që na jepni mundësinë që të shprehemi për mërgjimtarët e Sllopçanit, po në përgjithësi mërgjimtarët janë të mirë se ardhën në pushimet verore në vendlinjen e tyre, ata të përmalluar edhe investojnë, kontribuojnë për fshatrat apo qytetet ku ata jetojnë. Në këtë rast për Sllopçanin, për shoqatën mërgjimtarët e Sllopçanit, ato sidomos viteve të fundit kanë kontribuar shumë, sidomos me investimet dhe themelimin e shoqatës mërgjimtarët e Sllopçanit. Në anë par këtu ku po japim ne këtë deklaratë, këtë bukuri
që po e shifni këtë zbukurim të fshatit është kontribut i madh i mërgimtarve, cilët në përmes sponsorit të tyre që kanë angazhuar, po e mbajnë, po e pastrojnë, po e rregullojnë, po e zbukurojnë fshatin. Ata pos kësaj kanë po kontribuojnë edhe tek disa student, cilët janë student të shkëlqyeshëm, ndërsa nuk kanë mundësi, për shemb, kanë notët e mira, ndërsa nuk kanë mundësi ata të vazhdojnë shkollimin, ndërsa ato ja mundësojnë me kontributin e tyre financiarisht të mbështesin ata student, po edhe një e mirë tjetër anë tek ata cilat e kanë vrejt, që ata njerëz të cilat, ata persona të cilat janë me sëmundje dhe nuk kanë mundësi të paguajnë barrerat e tyre, këta pra ja mundësojnë, ja paguajnë dhe ja bëjnë shumë më lehtë atyre në këtë drejtim. Një e mirë tjetër është që për herë të parë në Stopçan tash Shoqëria Kulturë Artistike Jeta e Re, e cila në 40 vjetorin e ekzistencës së saj, me 30 korrik pra në fund të këtij muaji në qendër të Stopçanit, në sheshin e cila mban emrin e dëshmorit të kombit Bekir Sadiku, në bashkëpunim pra kjo shoqëri, në bashkëpunim me shoqatën në mërgimtarët e Stopçanit, do të organizojnë një manifestim madhështor pra në qendër të fshatit, siç thashë edhe më herët, dhe këtu do të ketë mundësi që mërgimtarët e Stopçanit dhe vendesit e tyre këtu të dalin, të kalojnë çastit të këndshëm me vetin, por çka është shumë e dobishme dhe është e mirë për studentët, sepse është mirë që edhe fëmijët e tyre dalin, edhe fëmijët tanë njoftohen me veti, që ja bëjmë edhe më të këndshme, më të dashur vendlindjen. Nuk ka familje e cila nuk ka antar në mërgat. Dhe këto i mirëpresim me dashurinë më të madhe që kemi. Sinqerisht, ato janë përmalluar të mërzitshëm, ato përndajnë një pjesë të bukës nga familjet e tyre për të dhënë kontribut këto. Për post kësaj, ata lënë me mijëra euro në vendlindje. Pra, të gjithë përfitojmë nga ata. Fundi fundit, shpirtnisht jemi të lidhëm me ata. Janë vëllezërit dhe motrat tona. Mërgimtarët e Stopçanit dhe gjithë trojeve shqiptare gjithëherë kanë qenë dora e zgjatë rendimës për popullatën që jetojnë në këto troje, domethënë çfarë që ka qenë popullata e këtyre trojeve në vështirësi, dora e zgjatë e mërgimtarëve ka qenë ajo e cila na ka dhënë shpresën, na ka ndihmuar në çdo kohë. Formimi i shoqatës mërgimtarëve të Stopçanit është, nëse Stopçani është një ëmbëlsirë, qershia mbitore janë shoqata e mërgimtarëve. Ata me hierarkinë e vet, me organizimin e vet, na kanë bënë që ne të ndjehemi shumë më mirë dhe aktivitetet e tona, të cilat sa do që jenë të pakta, do më thonë me ndimën e tyre i kemi realizuar në mënyrë shumë më të lehtë. Duke filluar nga klubi futbolistik Besa, do më thonë rinia e fshatit që miret me sport, Shoqëria Kulturore Artistike Jeta e Re, personat të cilat janë të sëmurë, do më thonë, dhe studentët dhe nxënësit që kanë nevojë për arsimim, do më thonë shoqata e mërgimtarëve Stopçani ka qenë gjithmonë në ndim të tyre dhe sa do pak ne ka lehtësuar gjendjen. Dhe kështu që ne jemi shumë të kënaqur me ato të cilat ata zhvillojnë. Duke shpresuar se shoqata do të konsolidohet edhe më shumë dhe numri i mërgimtarëve do të rritet edhe më shumë, sepse nuk kanë se mos i bashkangjiten këta shoqate, sepse është që një shoqatë me një transparentë të jashtëzakonshme. Domethënë gjithçka shihet, çka tu bën mjetet, ku dhurohen dhe çka është gjithçka e organizuar në nivet. Dua t'i përshëndes domethënë organizatorët e shoqatës, kryetarin e shoqatës, por edhe përfaqësuesit e shoqatës në fshatin Sllupçan. Ata e bën një detyrë të mrekullueshme, sikurse punëtorët e cilën e ka organizuar shoqata dhe cilët misionerët e vet që i ka këtu në fshat e bën një punë të shkëlqyeshme. Kështu që jemi shumë të kënaqur dhe shpresojmë që kjo shoqatë të jetë edhe 100 vite se të do të na ndihmojë shumë. Jam i kënaqur shumë. Pastërtia është në rregull, puna është në rregull. Pe biciri mirë, fshati kur s'ka qenë ma mirë, ma pastër, që ka nevojën për një drejtu shëqatës, një drejtojnë a ishë pa problem, jam i lirë, ku kam bëna i shilë, ja them. Unë si qytetari i fshatit Sllupçan jam shumë i kënaqur me punën që bojnë mërgimtarët e fshatit Sllupçan, në veçanti edhe me punëtor që ka hajrizin, që ta që gashtuën një qeter punëtor Shahini, pastërti janë shumë mirë, këtë punët janë të shku në regullë, darte dalë dhe do të vinë edhe më mirë do të bëjnë. Shoqata mërgimtare të Sllupçanit mbështet edhe punën dhe aktivitetet sportive. Si që shprehen nga klubi futbolistik Besa, ata i kanë pasur dyert e hapurat të shoqata, pasi e kanë ndihmuar me pajisje dhe mbatje sportive për ekipin. Që nga themelimi i shoqatës mërgimtare të Sllupçanit, klubi futbolistik Besa i ka pasur gjithmonë dyert e hapura tek shoqata.
Kryesia e më parshme, dhe më thonën, që ishte, klubin futbolistik Besa e ndihmoj me një komplet dresa dhe disa topat futbolit, ndërsa kryesia aktuale dje kryetari shoqatës në emën të shoqatës klubin tonë e Pajisi me trenerka, dhe më thonë komplet, 22 palë trenerka për futbolistët dhe stafin e Besës. Gjithmonë ne kemi derën e hapur të shoqata, gjithmonë na kanë dalë në ndihmë dhe jemi të hapur për bashkëpunim me shoqatën. Drejtori i shkollës Fajkonica shprehet i kënaqur me bashkëpunimin me shoqatën. Shkolla është përfituese e pajisjeve kompjuterike në kohën kur ato u nevojitën më së shumti, gjatë kohës së pandemisë kur mësimi zhvillohej online. E kemi një bashkëpunim shumë të mirë. Çdo herë janë të gatshëm të na ndihmojnë për çdo, në qoftë se kemi nevojë diçka për shkollën. Janë të hapur, bashkëpunimi është i mirëfillt. Çdo herë janë të mirësardhë dhe ato prengana jonë. Na vetëm dua edhe një herë t'i falenderoj përzemërsisht. Bashkë në kohële gjatë pandemijës, kur mësimi u zhvilloi ke online, shoqata e mërgjëdëmtareve të fshati Slopçan në dullën në ndim, ku në dhuruan ato shkajcek edhe një herë për sëris, 12 laptopa, 27 shtëpiza dhe 3 monitore. Regullisht në jemi komunikim, edhe ato janë të gatshëm çdo herë për me në ndimu. Përzemërsisht në emrin tim si drejtori i shkollës dhe në emër të kolektivit të shkollës i falenderoj përzemërsisht. Falenderim pati edhe mbledhësi materialeve plastike në fshat, i cili është e nevojshme që shoqata ka investuar për mbledhjen e kontenjerëve mbledhëse të plastikës. Kjo ka ndikuar që qytetarët të vendisohen për klasifikimin e mbeturinave. Ne këto e krijmë këtë punën e pastrimit me anë të plastikave. Dhe këtë kemi pasnisi, se në fillim kam pasnisi vetë me idejat e mija unë, por atët me falënderimin e kësaj shoqatës që ne kanë ndihmu, ne kanë pru të asi kontinjera të, shumë falënderes për këtë për kësaj anës që kanë dhe pru kështu. Dhe mendoj se fillimi a paskon i fështirë, a paskon, tërsa popullë ka kuptu se si me vepru ashtje, po dal nga dal shumë mirë dhe bëhën dhe pastrim i mirë a bëhën. Jo 100%, po deri e men 70% pastrim i bëhën shumë në regull dhe i falmendroj edhe fshatarët edhe gjithë këtë rejonin cilit ku morë mi këtën pjesën atje edhe ato që mi kuptojnë edhe në të armën, sa ma mirë, sa ma shumë të pastrim, që është ma mirë bëhën për ato për neve, për gjithë. Po ta morëm iniciativën të e me, po ta morëm ashtu, po këtë hargjimi madhu për kësë. Mëndoj se gjithë reunë një kam bëmë përmi ditëra që një kam unë i kam në ndosëm. Po me këtë lecim në këtine, shumë më mirë. Edhe populli i kuptoj, i ka kuptua se ashtu, po më ndëm më mirë atë e qashtu, po. Mirë, faleminderit, shumë mirë, edhe për shoqatës, edhe për... Përfaqësuesi nga shoqata Jeta e Re Slupçan shprehet i lumtur me bashkëpunimin e ndihmës financiare që shoqata mërgjimtare e Slupçanit ka dhënë me mbështetje të aktiviteteve të shoqatës Jeta e Re, sidomos në manifestimin që pritet të mbahet në fund të muajit. Në emër të Shoqërisë Kulturore Artistike Jeta e Re, përshëndes gjithë grupeçarët kudo që gjinden, në veçanti shoqatën e mërgjimtarëve nga fshati Slupçan, të cilët kur në asnjë moment nuk hezituan të ndihmojnë fshatin e në veçanti Shoqërinë Kulturore Artistike, të cilin i dolën në ndihmë si me financa, si me transport. Vlen të theksohet se me 30 korrik me ora 17 në qendër të fshatit Slupçan do të ketë manifestim për nderin e 40 vjetorin të shoqërisë dhe për vjetorin e shoqatës mërgjimtare të Slupçanit. Mbas manifestimit do të ketë koncert me konga popullore në qendër të fshatit. Po shoqata e mërgjimtarëve të fshatit Slupçan, Shoqërinë Kulturore Artistike Jeta e Re kanë ndihmuar me mjete financiare kur ka pas nevojë edhe për transport edhe në mënyra të ndryshme. Mbështetja për mërgjimtarët e Slupçanit vije edhe nga instancat politike. Kryetari i komunës së Likovës Erkan Arifi është shprehur i hapur për bashkëpunimin me shoqatën dhe koordinim për projektet në të mirë të qytetarëve. Pikë së pari ju faleminderoj shumë për kohën e juaj të çmuar. Komuna e Likovës ka të nënshuar marrëveshje bashkëpunimi me të gjitha shoqatat jo qeveritare në nivel komunal, por ajo që na bën krenar se edhe shoqatat e mërgjimtarëve, të cilët janë të themeluar nga njerëz shtetas banor të vendbanimeve të tona,
japin një kontribut të jashtëzakonshëm duke u organizuar ndërmjet shoqatave të ndryshme jo qeveritare. Një ndër ato është edhe shoqata e mërgimtarëve të fshatit Slupçan, ku e përfaqëson zotri Fidan Limani. Përveç se përfaqëson zotri Fidani shoqatën e mërgimtarëve të fshatit në fjalë, po ashtu është edhe këshilltar komunal në një komunë atje në shtetin austriak, që na ban që t'i mbajmë edhe lidhjet e ndryshme për aplikimet të ndryshme në fondet IPA të Unionit Evropian dhe fondeve të ndryshme të Bashkimit Evropian. Kështu që me këtë shoqat kemi një bashkëpunim të ngushtë, ku edhe më herët kemi zhvilluar aktivitetet të ndryshme, si në sferën ekologjike, ku zotri Fidani së bashku me të gjithë antarët e shoqatës kanë të angazhuar një person që është i obliguar për mirëmbajtjen e pastërtisë publike në fshat, me çka e mirëmban sheshin atje poshtë, Betir Sadiku, që krenohemi me atë shesh, e mirëmban lumin e fshatit që gjendet në mes të fshatit Slupçan, trotuarët dhe hapësirat e ndryshme të cilët kanë për interes publikun. Kështu që kemi plane për këtë vit që të vazhdojmë rregullimin e trotuarit në këtë fshat, edhe atë duke filluar nga marketi i Agës Bal, ashtu si e quajmë të gjithë, deri te shkolla fillore, me çka do sigurojmë nxënësit tan, njerëzit tan në komunikacion që të jenë më të sigurt, dhe besoj që ishte kërkesë e banorëve dhe asaj kërkesi u përgjigjen bashkarisht në si komunë me përfaqësuesit e shoqatës. Nuk dua të harroj edhe zotri Atullahun, apo Agën Atullah, i cili kontribon shumë për fshatin, bashkëpunim me shoqatën, dhe besoj që do bëjmë punë të hajrit dhe punë të mira për banorët e fshatit Slupçan. Por dua të theksoj se komuna e Likovës dhe ne si institucion jemi krenar që kemi një djalë sikur Fidani, i cili na përfaqëson jashtë kufive tan, jo vetëm komunën e Likovës, por edhe tërë shtetin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, me çka thom sinqerisht krenohemi kur shkojmë në shtetin austriak apo kur aplikojmë në përfonde të ndryshme, me çka mburremi që kemi një kadër, një banor të komunës tonë.